Missão Unidade... Cidadãos na final. Ah, bravo. É daqui, ó. Que os missões? Articulimi do outro. Há todos os dias de um dos coins na final e da Din. Se os coins final é que chamam. Que é a Fanny Mandela. Se os coins final é que chamam. Se os coins todos na final, é cai, se dá. Se os coins de crama até? Mandou-lhe-se aqui hoje. Levisa para tu dar-lhe vejo, mas se podia um. Que tem para. Olha, me vem a queixa da Nubla. Se disse os coins de final é que chamam. Eu nunca disse os coins. Final é que chamam, mas estilo de forte corrisor é para. Po, kjo është, do në me të reguqë, ne derin këtë pikë kënë jena vetëm, jemi të forta, jemi të shurë. A do këshu? Do këtë qenë me ty, mendojnë se të reguqë vetën të dobet, kaj. Se di, jo. Oke, mu. Oke, mu më derë më bëjmë. Të Eriola pëshon më shumë, pëse është gjëja më e fortë. Se të Roza nuk përse. Për e me kam pas ma afer Eriolen. Për ende për them pëshon më shumë gjëja. Për mu Roza së më bëna si lepë, për kjo dhe kjo është e përshme. E ti si duke si e pirë gjithë kohës. Bravo, është si e bukosur, për fletë me mu, unë pranej dhe mikën. është si e pirë, a, për mi, do të marrëshve. O Jull, që thua? A, pa, o Jull, mi. Do më të nuk është robi, ding, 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 maro. Po se për i përqenë zjatë janë do shta gjithë, nuk e di. Nuk e di, do flasë të një dhe do të thamë. Po, është edhe kjo që është të situatë për prime dhe kaqë. Jo se më ka kërku dy erë. Ka kërku, po jo, ajo e thirën, jo, këte, se me vërtet duhet të flasë. Për pëllitje, për situatë në prajnë. Jo, e se s'ka ditë se ajo, me tash, Eriola nuk është keqë për situatë. Në më të nuk është nivelli që është rëndë dhe i duhet se zëbënë. Jo, së është rëndë, po, kjo është... Eriola me dash a këputë Romeos, tash dhe e merë përgjishën nga i. Më kuptonë, ka forma, po kjo me këtë është që s'po m Sepse arsyja është kotë. Se duhet të bërë. Ajo arsyja e pranoj vetë sot kjo. Në kuptom? Ja thashëm pak a shumë atë që të ashtu. Për lojën e... Loja vjetëme. Po në regu. Në kuptoj edhe atë. Po duhet me e bëjt qik me lësti. Se është pa i herë. Ja thashëm, mos të rëmë, po do flasim vjetëme. Mos ma hapë të fare si ma bëjtë. Fare... Po, do flasën e më mënë tjetë. Loja vjeqëmë, e pjellë. Oke, oke, në problem. Po, unë për fatë e kam thonë disa herë dhe dyja para që unë e di që do ndodhi. Nëse unë jam pytë, e di që do ndodhi, nuk kam lejë. Pse do ndodhi, pasë kjo është, kjo është. Po, pse të ndodhi e din ata, po unë e di. E di më Gracianu, e di më Gracianu. Se kjo së më përqenë, pse do ndodhi. Nise, se cilë e dipet. U bëftë me mirë.